Jemi rikthyer në studio dhe tashmë do të shkojmë në një lidhje me Skype me moderatorin Erjon Zeqiraj. Përshëndetje dhe mirëmëngjes Erjon. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirë, si po shkojnë këto ditë? Mirë, nuk është se i kemi ndjerë shumë ka kjo pjesa e izolimit, se normalisht kur jam punë, ju e dini vetë shumë mirë se si është, je gjithë ditën po thuaj se në lëvizje, po thjesht mungojnë njerëzit e tjerë që i takon më rallë ose nuk i takon fare. Mirë, më thuaj një gjë, gjatë këtyre ditëve, gjatë kësaj periudhe nga marsi deri tani, e ke ndjerë veten me fat që ke një profesion të tillë apo ke pasur, domethënë, ke qenë me merak se çfarë do të ndodhë apo e ke shumë mirë kamerën, kështu që mos e lëviz fare. Jo, isha duke bërë pak silencios, sepse normalisht normalisht shkruajnë njerëz të cilët, sepse normalisht kjo është periudha kur ti komunikon më shumë me të tjerë. Je në mbyllje, komunikon më shumë me të tjerë me anë të telefonit. Kështu që mundohemi ta marrim telefonin me zile për të marrë çdo mesazh që na vjen. Okej. Mirë, e ke ndjerë veten me fat gjatë kësaj periudhe apo ke qenë me merak se duke dalë jashtë, duke qenë më shumë në kontakt me njerëz, mund të jesh më i rrezikuar? Janë dy gjëra, mund ta ndjesh me fat se je në lëvizje gjithkohës, por mund të jesh pak i trishtuar kur shikon qytetin që është bosh. Bosh. Është një lloj trishtimi, por për pjesën e të rrezikuarit, duke marrë parasysh masat që janë thonë se çfarë duhet mbash jo maskën, dorezat, jemi munduar ti kryejmë maksimum këto lloj masash që na kanë thënë për ti marrë dhe besoj nuk është se kanë pasur shumë frikën e infeksionit, e infektimit më shumë se sa trishtimi një qyteti bosh pa njerëz, duhet një gjë që unë nuk e mbaj mend, kaq vite sa kam jetë, nuk e mbaj mend tim. E kishe menduar ndonjëherë se mund ta përjetoje një periudhë të tillë, pra një pauzë të tillë, një izolim të tillë, ta shikoje Tiranën kështu ka gjatë? Të them të vërtetën, nuk është asë kam menduar, asë kam çuar ndonjëherë për mend. Kam pasur një lloj nevoje her pas here, mendon që të kesh një lloj qetësie, ti ikësh në një pyll, ti je vetëm. Por është shumë e trisht. Është shumë e trisht. E provuam ai solli natyra këtë gjë, është shumë e trisht. Ti je vetëm larg njerëzve, mos kesh atë lirinë tënde të takosh njerëz dikur ti do. Është Erjon, çfarë të mungon? Kjo është më e rëndë, kjo është më e rëndë se sa infektimi, por ne që nuk jemi infektuar, e kuptojmë. Ato se dim. Ato se dim se mund ta kemi kaluar dhe pas simptoma. Pas simptoma. Okej. Mirë, Erjon, çfarë të mungon më shumë nga pjesa e parë, nga ajo çka bëje në përditshmërinë tënde gjatë kësaj periudhe? Se shikoj dhe topi nga mbrapa që e ke mbrapa shpinën. Dhe ajo që më mungon më shumë është voleboli, normalisht sporti, ishim mësuar me një rutinë për ditëshme për shumë vite që ne shkonim për ditë servitje, fundjavën kishim deshjet, është bërë një loj, nuk e di, është një trishtime dhe kjo pjesa e të mos paturit aktivitetin fizik që ne bënim të përditshëm, por që jemi munduar ta bëjmë kushtet e shtëpisë, por nuk është e njëjta. Kontakti me lojtarët e tjerë, bisedat që ndanë në dhomat e shveqës, kanë shumë gjëra që nuk ti bën dot ushtrimin në shtëpi. Kështu që mirë, ti pak vite më parë bate një luftë me peshën, ëh, edhe ja dole sërish të rikthehesh në formë. Tani ke abuzuar gjatë këtyre ditëve apo jo? Pak në ushqimin? Më shkëtyr një lloj sëmundi kjo pjesa e peshës, kështu që mundohem të kujdesem maksimum, por edhe kur dal që takoj dikë, më thonë, "Dej, si ka mundësi mbyllur pa aktivitet fizik je prapë formë." Kështu që nuk është se kam shtuar. Ka munduar ta mbaj me stërvitjen në shtëpi, me ushqimin e reduktuar, jam munduar ta mbaj peshën në normalitet. E kuptoj. Mirë, kush gatuan në shtëpi? Për të gatuar të shtëpis gatuajmë, unë nuk se ja jafë shumë për të gatuar. Ta është mos kishe zbuluar dhe një pasion për gatimin të periudhë, se gjithë janë për nga pak kuzhinjer. Jo, duke bërë kaq shumë punë, kaq shumë emisione gatimi, do kisha mësuar ti shka, por nuk e ti, jam mësuar më shumë kur i them tjerë, e sa e mire ke bërë të ta provoj pak të, do me thënë në rolin e moderatorit dhe në kuzhinjë kur jam. Okej, e kuptova. Mirë, të shqetson fakti që izolime mund të zgjasë edhe vjen periudha e plazhit, vjen periudha e verës, edhe ndoshta kushtet mund të jenë shumë të ashpra se çka kanë qenë më parë. Duhet parë dhe kjo pjesë, nuk e di se si do përshtatem, duke qenë se u përshtatem me këtë periudhën e parë të izolimit, mendoj se edhe me pjesën tjetër kur thuhet që do të bësh izolim, nuk e çfarë bën, duhet t'ju bindemi urdhrave ose rregullave që vendosen, por ne nuk kishim mësuar as mos dilim fundjavë, ne nuk kishim mësuar as mos dilim pinim një kafe, ne nuk kishim mësuar as të udhëtoni për një kohë gjatë në këmbë duke mos pasur asë mjetin. Ne kishim mësuar të mos takoni miqtë tanë për një kohë të gjatë, kështu që do mësohemi besoj edhe me rregulla që mund vendose për plazhin. Kalon më shumë kohë tashmë me teknologjinë, me telefonin duke komunikuar me njerëzit? Më shumë kohë na marrin lojrat, duke luajtur në telefon me
me lojra të ndryshme kemi zbuluar shumë lojra kurse për të komunikuar vazhdojmë të jetë në mënyrë komunikimit. Thjesht është bërë më nevojshme. Për shkakun një periudhë ku unë maj telefonin pjesë më të madhe pa zile, pa sepse më stresonte, ndërsa tashi mundohem ta mbaj sepse nuk dua të humb asnjë lloj kontakti me njerëzit, me grupet që kemi hapur, qoftë në shoqërinë, qoftë me punën. Mirë, më shumë kohë në dispozicion, për çfarë të ka shërbyer? Ka pasur diçka pozitive izolimi? E ke konsideruar në ndonjë moment se diçka më pozitive? Them vërtetën, asnjëherë nuk e kam cilësuar se pozitiv, sepse nuk më ka ndihmuar për asnjë gjë, thjesht më ka larguar nga disa gjëra që unë kam pas shumë të nevojshme. Je rebeluar në ndonjë moment, je ndjerë i rebeluar në ndonjë moment, thuash bon, më tani se... Jo, sepse kam pas mundësinë të dilja në momente që ishe rebeluar. Kam pas edhe lehen për makinë, kështu që meja makinën dhe bëja një lëvizje deri nga puna të televizioni ose tek puna tjetër në bashki, dhe kështu që e kam pasur këtë pjesën e lëvizjes përditshme, por që thjesht lëviz vetëm, je si njëri vetëm. Kur hidhja në një video ndonjëherë, më shkuan në një shokim, je bërë si ke filmi me Will Smith, i vetëm një qenë të mungon. Mirë, oke. Çfarë mezi pret të bësh, sa të përfundoj kjo periudhë? Të është të rikthesh ndeshjeve, të takosh miqtë, të pish një kafe... E para që do bëjmë normalisht është takimi me miqtë, e dyta do fillojmë sportin me patjetër, me zipopresin, të fillojmë të shkojmë palestrën tonë, të shkojmë të luajmë volejboll me miqtan, dhe e treta normalisht udhëtimet. E kuptoj. Që besoj edhe sipas radhës që i rendita do jetë në të fundit që do hapen, kështu që. Po. Erion, ishte shumë kënaqësim që ishim së bashku në këtë lidhje me Skype. Turoj një ditë sa më të mbar, sa më shumë shëndete edhe punë të mbar. Kënaqësi edhe për mua dhe ta marrim sa më lehtë, të gjejmë mundësinë për t'u argëtuar që mos e ndiejmë shumë të izolimin, megjithëse tani po hapet pak e pak. Okej, le të shpresojmë. Falenderoj shumë, të urojë edhe një ditë sa më të mbar. Kemi qenë me moderatorin Erion Zinqiraj në këtë lidhje me Skype. Tashmë do të ndalemi te zhvillimet kryesore gjatë 24 orëve të kaluara të përmbledhura në 120 sekonda.